Në mënyrë direkte ose indirekte. Ka pas defektet e tij, ka pas dhe ca reflekse, si thuash, që ishte kish bërë një shkollë të mirë, të fort, ishte inteligent dhe kur mblidhej, ishte vërtet, ishte produktiv dhe ishte shumë serios. Pasaj ishte ana tjetër e tij. Ana tjetër që doli në pa, sidomos kur mbas daljes nga dënimi nga burgu i Berishës dhe bërjes kryeministë për të dytë apo të tretë, atëherë në 97-ën. E, aty qeverisja e tij kishte defekte të mëdha, dhe kishte edhe inkonsistencë dhe jo atë sigurinë e njeriu që del nga një burg politik, i njohur si burgosur politik nga komuniteti, nga gjykata ndërkombëtare, nga gjykatat tona në fund fundit, dhe në vend që këtë kredit politik që ai kishte dhe mbështetje që i dha në veçanërisht, po them populli i majtë, e majta që e mbajti, megjithse e njifte kryetar gjatë gjithë kohës që ai ka qenë në burg. E me gjithë këta, ai nuk e justifikoi, thar dhe shfaqi ca shenja negative, cilat ne i dim të gjithë, do më pa përgjegjësia, por dhe një qëndrim, ja thash, me element të cilët ishin sjell në qeverisje, kishin abuzuar me qeverisjen, ai i ka mbajtur në... Ne kemi qenë dhe ministrin e jashme, ka mbajtur njerëz të cilët, jo që çështja aftësie nuk kishin, por që ishin të përlyer, si thua se edhe. Dhe fakti e tregoi që në 97-ën, po thuaj të gjithë ata që i kapi ndryshimi i pushtetit jashtë të shtetit, qëndruan jashtë, nuk u kthyen. Megjithëse kishin mbushur nga 6 vjet, 7 vjet, 8 vjet. Dhe ju ofruan punë të mirë në ministri, drejtorie, ju e dini. E kështu ata preferuan që të qëndrojnë jashtë, duke pasur edhe detyra shumë delikate që kishin të bënin me sigurimin e me dosjet me çfarë themun me shifrën që ka qenë atëre kanë qenë sa. Patën dhe nga ata që dorzuan çelësat nëpër dorzuan çelësat nëpër policitë të fundeve pritse. Edhe gjitha këto janë, do të thënë, janë padyshim ka përgjegjësinë vet Nanua, edhe mënyra si e la pastaj